Do të flasim tani të nderuar shikues për fushatën për liberalizimin e vizave të qytetarëve të Kosovës. Do të flasim me zotin Klisman Kadiu, i cili është këshilltar i Zë Vendës, kryeministrit Besnik Bislimi. Zoti Kadiu, mirë se erdhe në InfoPlus. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Atëherë, ka filluar tash një muaj fushata për vendisimin e qytetarëve sa i përket udhëtimit pa viza që nga 1 janari vitit 2024. Si po shkon kjo fushatë? Si që thate dhe ju, ka një muaj që ka fillu fushata, me saksisht në datën 5 tetor. Informacionet që po marrin nga terreni në lokacionet cilat e kemi vizituar deri më tani duke që fushata ka shkuar tepër mirë. Ka pasur interesim të lartë edhe nga anë qytetarëve në mënyrë që të pajisin me informatat e nevojshme të cilat do të duhet të posedojnë në momentin që do të filloj lëvizja e lirë pa viza me datën 1 janar. Për ne, kjo fushat ka qenë rëndësishme për me rikujtu informacionet kryesore që duhet të kenë qytetarët, pra nga rregullit që duhet të pajisen me një pasaport valide, nga fakti që duhet të udhëtojnë 90 ditë brenda një periudhe 180 ditore pra qëndrimin e zonën Schengen, dhe që duhet të posedojnë dëshmit e qëllimit të udhëtimit dhe mjetet financiare të nevojshme, po ashtu dhe një bilet kthyese në mënyrë që të qëndrojnë brenda regullave të vetë BE-s dhe të lëvizës e lirë në zonën Schengen. Për gjatë kësaj kohë, sa keni arritur që të vendisoni qytetarët e Kosovës sa i përket udhëtimit pa viza? Ne besojmë që fushata ka shkuar me një ritëm të lartë dhe të mirë, edhe që një pjesë e mirë e qytetarëve janë pajisur me këto informata. Leoni të rikujtoj faktin që liberalizimi i vizave ka qenë një proces i stërgjatë edhe i mundimshëm për secilin qytetar, ku secili prej tyre ka atë larmin e historive të veta dhe komplekseve që i ka kalu për të pajisur me një vizë për një udhëtim për qëllime afatshkurtra. Ajo që ne jemi mundu me bë është me rifresku këto informata që vetë se kanë ekzistu që me heret, për shkak se ka pas edhe me heret një fushat informuese për qytetarët, dhe ne kemi zhvillu këtë fushat informuese në tre nivele, pra kemi targetu terrenin, kemi targetu televizionit, kemi targetu edhe rjetet sociale, në mënyrë që në të gjitha aspektet edhe drejtimet, qytetarët në një farë forme në se cilin për këtyre niveleve të mund të qasen informatave të nevojshme. Prandaj edhe deri në këtë moment fushata ka shkuar mirë, kemi mbuluar një pjesë të mirë të territorit, jemi në ditët e fundit të fushatës që po zhvillohet në terren, pastaj do shohim edhe nevojat, po edhe kërkesën e qytetarëve që vijnë tutje me këtë fushatë. Për shembull, kemi pasur një kërkesë që të jemi prezent edhe në Istog, edhe për shembull ato e kemi akomodu, pas dy ditësh do jemi në Istog, nesër në Gračanice. Në Prishtinë do e kemi atë përmbylljen për momentin, pastaj shohim tutje se. Po kur pritet të përfundoj kjo fushatë dhe janë përfshirë shumica e komunave të Kosovës, përfshirë këtu edhe komunat në pjesën veriore të vendit, marr parasysh që sot keni qenë në Leposavić dhe Zubin Potok. Fushata do të vijojë edhe pas liberalizimit të vizave në varësi të nevojave që ne i shohim nga terreni edhe për informimin e qytetarëve. Pra nëse ne shohim që ka ende hapësirë, që qytetarët kanë nevojë të pajisin tutje me informata të tjera në lidhje me liberalizimin e vizave dhe me informata që ata duhet të posedojnë. Si që thatë edhe ju, sot kemi qënde në Leposavić dhe në Zubin Potok dhe momentalisht kalendari në terren i liberalizimit të vizave përfundon të premten me 17 nëntor në Prishtinë. Pastaj, si që thashe dhe me herë, do të shofim nëse ka nevoj që ende të avjojmë të, në ndërkohë edhe gjatë pjesës mbetur të muajt nëntor edhe në muajt dhjetor, ne do të vazhdojmë pastaj me informatat që i shpërndajmë për mes rrjeteve sociale, televizioneve, videove që po i prodhojmë informuese që targetojnë pjesë ndryshme të shoqërisë dhe të qytetarëve edhe normalisht edhe publikimin në vazhdimësi të informatave në webfaqen zyrtare të integrimit evropian. Ka pas interesim të qytetarëve sa i përket kësaj fushate që të marrin më shumë informacione se çka duhet të kenë me vete dhe si mund të udhtojnë pa viza nga 1 janari, por edhe cilat institucione kanë qenë të kyçura në këtë fushatën vendisuese, zoti Kadiu?
Fushata jonë ka qenë drejtuar nga zyra e zëvendës kryeministit, pra konkretisht ekipi i integrimeve evropiane në zyrën e zëvendës kryeministit, kanë qenë të kyçura edhe institucionet të tjera, në mesin e tyre edhe Ministria e Punëve të Brendshme, që ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në këtë fushat, por po ashtu edhe partnerët tanë ndihmues, për shembull Gizi, apo palët kontraktuese që kanë ndihmuar me pjesën e zgjerimit të fushatës, siç ka qenë AMC-ja. Pra kemi pas disa partnerë, përveç edhe institucioneve me të cilët ne kemi bashkëpunu për realizimin e kësaj fushate, dhe normalisht këto informata, përveç asaj makinetës edhe kombit lëvizës që ka vizitu në qytetet e ndryshme të Kosovës, kemi targetu për shembull edhe qendrat e regjistrimit civil, ku apo qendrat ku njerëzit pajisen me dokumente identifikuese dhe pasaporta, me që ka pasur normalisht edhe kërkesa ka qytetarë që ende nuk e kanë patur pasaportin që të pajisen me të, apo për shembull kemi targetuar edhe aeroportin, ku aty është fluksi më i madh i udhëtarëve, ku mund t'i shohin përmes posterave të ndryshëm, apo tek ato televizorët e mëdhenj që ndodhen në ambientet e aeroportit, mund të shohin informacione nga aty. Përveç edhe faktit që kemi edhe këto fletushkat, materialet informuese që dorazi i përcjellim edhe i kemi shpërndar, edhe në pika strategjike që kemi mendu që kanë qenë më të nevojshme, ku ka pasur grumbullime të madhe të qytetarëve që mund pajisen me këto informata. Po, ta zëm RTK Live-it, tash kolegja Edina Avdiu po raporton që për 3 muaj kanë aplikuar 531 serb të pjesës veriore të Kosovës që të pajisen me pasaporta të Republikës së Kosovës. Ka ndikuar edhe kjo fushata sensibilizuese për udhtimin pa viza që qytetarët serb ti kërkojnë pasaportat e Republikës? Ajo që ka kemi pa nga të dhënat më të fundit të ofruara nga Ministria e Punëve të Brendshme, kemi pa që në periudhën kohore, fillim të gushtit deri në fundin e tetorit, nëse krahasojmë vitin 2022 dhe vitin 2023, ka patur një rritje të lehtë të interesimit dhe të pajisjes me pasaporta nga ana e qytetarëve nga komuniteti sërb për pajisje me pasaporta të Republikës së Kosovës. Po nëse shohim edhe dritaren apo periudhën kohore nga 1 janari i këtij viti deri me 31 tetor, do të thonë deri para 2 javësh, edhe aty ka pasur një rritje bukur të mirë në lidhje me pajisjen e qytetarëve me pasaportat të Kosovës. Në këto dhëna të fundit është mbi 3000, rreth 3800 pajisje në komunën e Mitrovicës Veriore, në Leposavić, në Mosgabon është në mbi 700, e rreth 550-570 është në dy komunat e tjera, pra në Zveçanë në Zupin Potok. Pra, kemi vënë re, sidomos edhe në atë grafikonin për 3 muajit të fundit, që procesi liberalizimit vizave ka shkaktu edhe këtë efekt pozitiv, edhe tek qytetarët e komunitetit sërb, ku është rritur edhe interesimi tyre për pajisje me pasaport të Republikës së Kosovës. Për këtë arsye edhe ne jemi mundu që këtë fushat të bëjmë sa më gjithë përfshirëse që të mundemi, brenda kapaciteteve tona, duke përfshirë edhe shpërndarjen e informatave normalisht në gjuhët zyrtare, si në gjuhën shqipe dhe po edhe serbe, edhe targetu edhe komunitetet e tjera. Po, edhe pikrisht tek komunitetet tjera, keni shkuar, keni bërë fushat sensibilizuese, edhe atje ndoshta edhe nga frika që mund të ndodhë pas liberalizimit që këto komunitetet të largohen nga Kosova, si që ka ndodhur me shtetet e rajonit pas liberalizimit të vizave? Si që thashtë, jemi mundu që t'i përfshim të gjithë qytetarët, edhe fletushkat përvecën në gjuhën shqipe dhe serbe, kanë qenë edhe në gjuhën turke dhe rome dhe të qasshme edhe për komunitetet e tjera. Nëse pastaj shikoni edhe rrjetet tona sociale, ne i kemi shpërndarë në të gjitha këto gjuhët edhe fletushkat, pra janë i njëjti format siç është në gjuhën shqipe, është edhe në gjuhët e tjera. I kemi shpërndarë edhe në rrjetet sociale, edhe në webfaqe. Normalisht në fakt ka ndodhur që edhe para nisjes së fushatës, pra para 5 tetorit, ne kemi pasur takime edhe me komunitetet ku kemi njoftuar ata përveç se me informatat, po dhe me fletushkat informuese të cilët ne i kishim përgatitur atëherë, në mënyrë që edhe ata të rishikonin, të konsultonin, edhe të merrnin pak a shumë edhe idet apo mendimet e tyre se çka mendojnë ata se është e përshtatshme apo diçka që mund të shoqërohet. Pra kemi pasur një takim konsultativ
cili ka qenë mbyllur, ku kemi marrë edhe idetë e tyre. Por që normalisht idetë që kemi marrë, ne i kemi integru, edhe ka vazhdu pastaj edhe targetimi në teren, po si shash edhe në rrjetet sociale, ku kemi publiku edhe në gjuhët e tjera, përveç gjuhës Shqipe, fletushkat ekzistuese. Shumë qytetarë po pyesin se a kanë të drejtë sot të bëjnë një rezervim të biletës në mënyrë që të udhtojnë me datën 1 janar të vitit 2024. Po, lëvizja lirë nis me datën 1 janar, veç është e rëndësishme të rifreskojmë pak informacionet edhe të tregojmë që liberalizimi i vizave është vetëm përqendrime afatshkurtra në zonën Schengen dhe nuk ka të bëjë me studim apo punësim në vendet e zonës Schengen. Pra, është rëndësishme që motivet për të cilat shkohet drejt kryeqendrave evropiane duhet të jenë të arsyetuara edhe të dokumentuara, pra ose për qëndrime familjare, ose për një takim biznesor, ose për një konferencë, ose thjesht për qëllime turistike, vizitë të thjeshta për të vizitu kryeqendra të ndryshme evropiane. Pra për ne është rëndësishme ta theksojmë këtë informacion dhe të mundohemi që edhe tek qytetarët kjo të ndikoj pozitivisht në mënyrë që ata mos ta keq përdorin liberalizimin e vizave edhe ta shfrytëzojnë atë për qëllimet për cilat është liberalizimi i vizave edhe normalisht që pastaj ata mos të përballen me penalitetet e tjera të cilat janë në rastin kur shkelet regjimi i vizave, për shembull marrja një xhobe ose mos lejimi i lëvizjes në zonën Schengen për disa vite, deri në 5 vite, më duket se është rregulli në lidhje me këtë. Pra ne po sigurohemi që të gjithë të kenë këto informata në mënyrë që të shmangin keq interpretimet apo shkeljet në momentin që ka ndonjë mungesë informacioni. Pra për ne është e rëndësishme që të gjithë qytetarët të kenë këto informata dhe të mundohen që ta respektojnë shumë pozitivisht këtë mundësi që në fund po i ofrohet qytetarëve. Nuk po frikësohet qeveria e Kosovës për një eksod nga 1 janari vitit 2024, po e them këtë zoti Kadiu marë parasysh që shumë të rinj të cilët na bie të flasim vazhdimisht, po e presim 1 janarin që ta lën Kosovën dhe të shkojnë duke menduar që mund të punojnë dhe mund të asigurojnë një vend punës qoftë edhe për gjatë 30 deri në 60 ditë të qëndrimit në shtetet e zonës Schengen. Si që thash më herët, ajo që ka ne mund të bëjmë, është të sigurohemi që gjithë qytetarët i kanë informatat e nevojshme, të pajisen me informatat e nevojshme, në mënyrë që ta shfrytëzojmë pozitivisht. Jam koshient për faktin që normalisht edhe prej atyre intervistave në shesh që bëjnë shpeshherë me qytetarët shprehin atë mlefin disa që duhet të largohen, po unë besoj që kjo nuk duhet të merret relative për në sensin që të gjithë mendojnë ashtu, sepse ka larmim mendimesh dhe ka edhe raste të tilla të izoluara të qytetarëve që ndjejnë atë mlef dhe që ndjen në atë mënyrë, po unë besoj që Kosova është pak në një stat tjetër në lidhje me vendet e tjera të rajonit. Për shembull, një prej argumenteve më të forta që ne kemi pas për bindjen e shteteve anëtare për dhënien më në fund të liberalizimit të vizave, ka qenë numri ulët që i kemi pas për shembull edhe të migrantëve, edhe të azil kërkuesve. Kosova me të dhëna deri më të fundit, deri në vitin e kaluar që ne kemi qenë në këto negociatat me BE-n, që Kosova është vendi dytë me numrin më të ulët në këtë aspekt. Vetëm Malizia ka numrin më të ulët, po ajo ka një popullat pak më të ulët se ne edhe tani justifikohet numri që mund të ekzistojë. Po vetëm kanë marrë viza pune mjaft shumë zoti Kadiu, të rit kanë përfituar nga kontratat e punës që kanë krijuar me shtetet e zonës Schengen. Po kjo është një fenomen migrator edhe i lëvizjes që jo vetëm Kosova, po edhe vendet e rajonit, edhe vendet që janë vetë në bashkimin evropian, po e përjetojnë këtë. Dhe unë, rastin personal, dhe unë kam studiu e kam punu i ashtetit, po me pasim këthyn në vendin im, dhe unë kam shku me regula, kam apliku për vizë studentore, kam apliku për vizë punët, pasta jam këthy për të dhenë kontributin tim këtu. Pra ka dhe rastit tila të njërëve që kanë emigru në mënyrë të regullt,
me viza pune, po kjo është emigracion i rregullt, të cilin ne e shohim që po ndodh jo vetëm në Kosovë, por në të gjithë vendet e rajonit, por edhe në shtetet e tjera. Është e rëndësishme për ne me ndal migrimin ilegal, për shembull siç kanë qenë fluksi apo masat migratore në Shqipëri në vitet 2015-2016, që ka pasur shifra alarmante. Nuk besoj që Kosova ndodhet në atë skenar aktualisht. Është tetë larg atij skenari, por është tetë larg atyre numrave. Edhe Kosova ka totalisht një realitet tjetër tash. Tash po supozojmë një qytetar i Kosovës shkon për një vizitë turistike në cilindë shtet të zonës Schengen, mirë po gjatë qëndrimit atje mund t'i ofrohet një kontratë e punës. Është kjo shkelje e rregullave të liberalizimit të vizave apo mund të vazhdoj ky qytetar të qëndroj në atë shtet derisa i ofrohet edhe një vend i punës? Jo, në atë moment, nëse ti ballafaqohesh atje me një mundësi punësimi, gjithmonë nëse ti je në zonën Schengen brenda atij 90 ditësh të lejuar, këtë mundësi punësimi pastaj duhet të kthehesh në vendin tënd, në këtë rast në Kosovë, dhe të pajisësh me vizën e posaçme në ambasadën e vendit ku ke qenë. Pra, nuk pajisësh dot atje me vizë, apo nuk pajisësh dot atje me leje qëndrimit, pa kaluar në procedurat e rregulla që janë këto. Pra, është e rëndësishme që edhe në raste të tilla, për shembull, edhe të studentëve që mund të shkojnë të vizitojnë një universitet, nuk do të thotë që në momentin që shkon me vizitu një universitet, do rresh atje dhe do studiosh me një herë atje. Mund të shkosh paraprakisht me vizitu, me qëndru një javë, mund njoh pak me ambientin, me kushtet, kampusin, me kushtet që është. Ndoshta me shpenzu një javë dy me kthyer për një banesë ose diçka e tillë, por pastaj normalisht që kthehesh këtu për ndjek procedurat e rregullta, për shku atje për studi, për mundësi studimit apo punësimit. Pra, rregullat janë këto, liberalizimi i vizave është vetëm për vizitat afatshkurtra dhe për qëllime, siç e thash më parë, turistike, biznesore, takime për qëndrime të shkurtra, familjare etj. Para se të vazhdoj tek pyetja saj për këtë kuizit, po më intereson ta di se për të vizituar njëri nga shtetet e zonës Schengen, normalisht që si vizitor duhet të kesh edhe mjete financiare. A kanë të rinjtë dhe qytetarët e Kosovës mjete që të shkojnë dhe të vizitojnë shtetet në të cilat mund të lëvizim pa viza, do të varfrohemi edhe më tej, sepse vetë ideja që të dalim jashtë Kosovës, të vizitojmë qoftë edhe të afërmit, por qoftë edhe shtetet të cilat i kemi ndruar të shohim, janë të gjitha të kushtueshme, duke filluar nga bileta udhëtimit e më pastaj edhe mjetet e tjera. Është vërtet kjo që thoni ju, që është e kushtueshme, edhe në fakt momentin që shkon për qëllime turistike atje, duhet të kesh dëshmi për mjete financiare, pra që mund të përballosh qëndrimin atje nëse shkon për veç disa ditë, për një javë apo dy. Dhe kjo pastaj varet në varësi të shtetit ku shkon për të qëndru edhe të standardit të jetesës që ndodhet atje. Pra është e rëndësishme që të gjithë qytetarët që shkojnë atje të jenë të përgatitur edhe për shpenzimet me të cilat mund të ballafaqohen atje. Në rastin e një mungese të mjeteve financiare, kur shkoni për vizita familjare, mund të përdori edhe në faktin që familjarët atje mund të përkujdesen financiarisht gjatë qëndrimit. Ti mbulojnë shpenzimet. Ti mbulojnë shpenzimet, po normalisht në këtë moment ju duhet të keni pastaj edhe një numër kontakti të personit që do ju pres dhe adresën e banimit të personit që do ju pres, për shkak se polici kufitar mundet me dashme verifiku faktin që ky person po ju pret edhe për këto raste specifike, pastaj mund të përkujdeset për çështjet e tjera, sepse gjithmonë në përfundim, nëse e kalon apo jo kufirin, mbetet në diskrecion të policit dhe në vendimarrje të policit kufitar. Prandaj edhe ne po fuqizojmë sa më shumë që të mundemi mesazhin e këtyre dëshmive, dokumenteve që qytetarët duhet të kenë, në mënyrë që të kenë argumentet e plota edhe të mjaftueshme që mos përballen pastaj me pengesa në momentin që janë përballë policit kufitar. Edhe bindse gjithsesi. Edhe bindse, po. Zoti Gadiu, kam parë që po organizoni përveç fushatës sensibilizuese, vedisuese se si mund të shkojmë në shtetet e zonës Schengen, po organizoni edhe një quiz. Janë shpërblime, janë udhëtime për në kryeshtetin austriak,
persona janë këto, sepse i ka mjaft interesim nga ana e shikuesve. Tek ai mjeti lëvizës, tek kamioneta, kombi, fugoni, sido që quhet, aty brenda kemi një tavolin, dy karrige dhe dy laptop të vegjël, ku qytetarët mund turen dhe të bëhen pjesë e quizit. Është një quiz i shkurtër, i thjesht, me rreth 5-6 pyetje. Dhe janë më tepër pyetje në lidhje me procesin e integrimit evropian dhe me liberalizimin e vizave. Prandaj edhe në këtë formë është mirë që ti lexojnë ato fletushkat, se një pjesë e mirë edhe pyetjeve janë lidhje me fletushkat edhe me liberalizimin e vizave. Ata që bëhen pjesëmarrës të quizit e marrin një dhuratë aty që mund të jetë një bluzë, një kapele ose një çantë të thjeshtë krahu, por ato që i kanë 100% të përgjigjeve të sakta në këtë quiz, bëhen pjesë pastaj e shorteut, që ne do të zhvillojmë shumë gjasi javën e arshme, ku do shpallen 40 fitues të udhëtimit të parë që do bëjmë drejt Vienës. Pra do jetë udhëtimi i parë, pa viza, që do bëhet me nisën nga Prishtina, pastaj me drejtim Vienën, ku do jetë një qëndrim 2 ditor, edhe është i mbështetur i sponsorizuar nga qeveria bashkë me partner të ndryshëm të saj. Prandaj është mirë edhe këto ditë të fundit që kanë mbetur, pra nesër në Graçanis, pas nesër në Istok, dhe të premten në Prishtinë, që ato qytetarë që janë në këtë lokacione e që ende nuk janë bërë pjesë e quizit, të marrin pjesë sepse do jetë një shorteu ku pastaj në mënyrë rastore do zgjidhen këto fitues. Edhe të gjitha shpenzimet në vizitën në qytetin e Austrisë do t'i mbulojë qeveria e Republikës Kosovës. Të gjitha shpenzimet janë të mbuluara, pra edhe shkuarja atje, pastaj edhe shpenzimet e tjera të cilat mund të përballen qytetarët atje. Por më shumë informata dhe diçka më tepër, ne do t'a japim pas përfundimit të kësaj fushate në terren dhe para se ta bëjmë shorteun, sepse normalisht do përpunohen të gjithë dhënat, ato që kanë më shumë përparësi, sepse kanë 100% të përgjigjeve sakta, edhe le të themi që kanë studiu më shumë e që e meritojnë më shumë të jenë fitues, dhe pastaj në këtë formë, përmes rrjeteve sociale, siç e thash edhe më herët, sidomos Facebooku dhe Instagrami, aty pastaj informojmë se si do të vijohet tutje, cilat janë rregullat, ku do ta bëjmë shorteun, si do të bëhet shorteu, pastaj kontaktohen edhe përfituesit e kësaj mundësie. Zoti Kadiu, me që të kemi në studio, nuk po mundem pa të pyet edhe sa i përket draft statutit, e kuptuam në fillim të kësaj magazine që të ajnëtën në Bruxelles do të mbahet një takim në mes të dy krye negociatorve të Republikës e Kosovës dhe të Serbis, po më intereson një deklarim i juaj sa i përket publikimit të draft statutit nga ish krye inspektori AKI zoti Burim Ramadani. Deri tash nuk kemi një reagim nga ana e qeverisë e Kosovës për dallim prej herave kur janë bërë publike këto draft statute dhe me njëherë kemi pasur reagimin e qeverisë. Është ky draft statuti të cilin aktualisht e ka qeveria Republikës e Kosovës? Si që kemi thënë edhe më herët, në këtë proces që është ende duke vazhduar, ka një konfidencialitet të bisedimeve, që është edhe nga ana e bashkimit evropian, dhe në momentin që do ketë dakordim, normalisht edhe input nga palët e në këtë rast edhe nga bashkimi evropian që këtë draft statut të bëhet publik, atëherë ai do të bëhet publik. Është në të njëjtën formë që është edhe një ditë më herët në Mosgabojmë edhe zëdhënës i BE-s Peter Stano u deklarua në lidhje me këtë, pra që kur të ketë konsensus, atëherë edhe drafti do të bëhet publik. Nuk ka diçka për të fshehur, por me qënë se procesi është ende duke vazhduar, në momentin që do të ketë diçka dhe dakordim mes palëve, normalisht edhe me input nga BE-ja, ai do të bëhet publik. Do të bëhet publik deri kur Bashkimi Evropian do t'ja jap dritën e gjelbër qeverisë Republikës Kosovës që ky të publikohet apo do të publikohet nga Bashkimi Evropian, mirë po ky draft statut i publikuar së fundmi, dy ditët e kaluara, është i njëjti me atë që është në qeverinë e Kosovës? Në momentin që do të ketë diçka, edhe në momentin që edhe palët do të dakordohen që ky draft statut të bëhet publik, atëherë të gjithë do të informohen në lidhje me këtë. Faleminderit, zoti Kadiu. Faleminderit edhe juve për mundësinë.